ndër rubrikat e rëndësishme në programin Living Room është ajo e gatimit. Dhe këtë herë ne do të shkojmë në qytetin e Durrësit, do të shkojmë në Bregdet dhe për ne do të gatuaj sot shef Miklovan Zeqo. Sigurisht që duke qenë pranë detit dhe aromës së tij, zgjedhim të gatuajmë sot një recetë peshku që pasi ta shihni, jam e sigurt që do të jetë aq ftuese sa do ta përgatisni edhe në shtëpi tuaja. Përshëndetje, unë jam Miklovan Zeqo. Sot do përgatisim një tre lëshmëri të peshqve. Do përgatisim një ceviche levreku, levrek të pjekur në zgar dhe karkalec me fruta pylli. Atëherë do fillojmë nga marinimi i ceviches së levrekut. Do marrim dy thije. E presim holl, do marrim pak limon. I edhim ciklin të limoni. Do t'i edhim pak piper. Marim dhe pak krip. Do marim pak qep të kuqe. Do presim imët. Dhe vendosim si për levrekut. Marim dhe pak fare lëkur limoni. Do marim dhe bishtat e majdanozit dhe pak gjethe majdanozi. Vendosim sipër, i hedhim pak vaj ulliri. I shtrydhim dhe pak limon. Dhe lëm të marinohet. Fillojmë me procedurën tjetër. Atëherë këtu kemi karkalecat me fruta pylli, kemi lënë kripe sheqer rreth 30-35 minuta dhe pastaj kemi lënë në fruta pylli. Atëherë këtu kemi lëngun e frutave të pyllit. Do t'i hedhim pak lëng frutave të pyllit të karkalecave. I hedhim edhe pak limon me një lugë ose me një pincë. I trazojmë mirë që të marinohen. Do marim edhe pak lule shtrydhe, i presim kubike. Dhe ja vedhim karkalecave. I grim edhe pak fare majdanos për t'i dhënë ngjyrë edhe pak shije. Dhe i trazojmë. Edhe karkalecat do t'i lëm të marinohen si karpaccio e levrekut që bëm pak më përpara. Do fillojmë nga procedura e zgarës, se ne do servirim tre lëshmërit e peshqve. Do marim karkalecat dhe t'a pjekim në zgarë, do t'a përfundojmë pjekjen në furë dhe do fillojmë direkt me montimin e pjatës. Atere, e pres pak i jap një forum levrekut, e vendos me një pjatë, jedhim qik vaj ulliri, jedhim kripën, pak piper, jedhim nga anë tjetër, atër, dhe fileton e levrekut e kemi gati për të bërë pjekje në zgarë. Ingredientet i kemi gati, do fillojmë të pjekim levreku në zgarë dhe do fillojmë dhe me prezentimin e pjatës. Vazhdojmë me pjekjen e levrekut. Marim levrekun, e pjekim nga fillim nga ana e lëkurës. Jedhim dhe pak vaj. Vendosim pak rozmarin sipër. Do ta kthejmë dhe nga ana tjetër. Pjekjen do ta përfundojmë në furrë. Atëherë kthejmë dhe nga ana tjetër levrekun. Do t'i lëm rreth 2 minuta dhe nga ana tjetër. Atëherë levreku është gati, e marrim. E vendosim tek
Do ta vendosim në furrë rreth 3-4 minuta dhe do fillojmë me prezantimin e ingredientëve të tjerë. Atëherë, furrin e kemi gati, është diku në 190 gradë dhe levrekun do ta fusim në furrë për rreth 3-4 minuta. Atëherë, ndërkohë që levreku do bëhet gati në furrë, ne do fillojmë me prezantimin e pjatës. Ingredientet i kemi të gjitha gati, do fillojmë me prezantimin e pjatës. Atëherë, do fillojmë nga e para. Këtu kemi frut pasioni, do ta vendosim te ky tas i vogël. Ku do shërbejmë karkaleci me fruta pylli. Atëherë un kam bërë një abinim pak të athët me karkalecin e frutave të pyllit që është i ëmbël, i japim pak atë kontrastin dhe do ta vendosim sipër tek fruti pasionit. Atëherë dhe do fillojmë me ingredienti tjetër. Këtu kemi çeviçen e levrekut që kemi marinuar me qep, me limon, me majdanos, lëng limoni. Atëherë këtu kam një salcë wasabi. Do ta shtrojmë çeviçen e levrekut. Do marr pak qumshin e kokosit. Këtu kemi qumësh kokosi me pak limon dhe do t'ja vendosim sipër levrekut dhe flet portokalli. Do t'i vendosim një flet portokalli sipër. Atëherë, do fillojmë me kocin. Këtu kam një lakër të kuqe, turshi, e kemi zjerë në ungthull. Dhe karpacion e kocit që e kemi lënë në me lakrën dhe karpacion e kocit dhe ka marrë këtë ngjyrën e lakrës. Dhe vendosim sipër dhe do t'i vendos pak lëkur portokalli të karamelizuar. E kemi lënë në shurup. E kemi prerë portokallin, e kemi zirë 3 herë në ujë për t'i hequr idhësinë lëkurës të portokallit dhe e kemi lënë në ujë me sheqer. Kemi bërë një shurup. Marim lëkurat e portokallit dhe vendosim sipër. Atëherë kam bërë këtë abinimin me lakrën e kuqe dhe lëkurën e portokallit se lakra ka pak atë idhësinë dhe lëkura e portokallit që e kemi lënë në shurup jep pak atë ëmbëlsinë dhe do fillojmë me ingredientin e fundit që kemi fileton e levrekut që kemi pjekur në furrë dhe do ta servirim me avokado. Atëherë kemi bërë një guacamole, kemi bërë avokadon e kemi shtypur, kemi marinuar pak me krip, limon, qep të kuqe dhe e vendosim avokadon dhe marim dhe fileton e levrekut. Atëherë me ndimin e një shpatule heq rozmarinën dhe vendos sipër avokados levreku. Kjo është pjata ime përfundimtare, ku kemi 4 lëshmëri të ndryshëm të ingredientve dhe të peshqit të servirur. Tu kemi levrekun e pjekur me avokado të pjekur në furrë, kemi karpacion e kocit me lakër dhe lëkurë portokalli e karamelizuar, kemi atë çeviçen e levrekut që e kemi marinuar me lëkurë limoni, me limon, vaj ulliri, qep të kuqe, majdanos dhe kemi serviru me qumshin e kokosit. Dhe kemi karkalecat me fruta pylli që kemi marinuar me frutat e pyllit me pak limon dhe lule shtrydhe dhe frutin e pasionit. Nga unë Miklovani, shumë faleminderit që na ndoqët dhe ju uroj një ditë të mbarë.